Kupa e Shqipërisë do të jetë trofeu i parë që do të jepet në këtë fillim viti në volejboll për meshkuj dhe femra. Në volejbollin e meshkujve, trofeu i Kupës do të kalojë përmes ndeshjeve gjysmëfinale që do të zhvillohen të premten më 6 shkurt në Pallatin e Sportit Aslanërusi në Tiranë, me pjesëmarrjen e 4 skuadrave: të Studentit, Tiranës, Teutës dhe Farka Volej. Shorti ka vënë përballë çiftet Teuta Studenti dhe Tirana Farka Volej. Trajneri i Teutës Leonard Marangoni ndonë se e vlerëson të vështirë shortin për ballë Studentit me lojtar mjaft cilësor në përbërje, shprehet se skuadra e tij do të bëjë lojën e saj e do të japë më të mirën. Mbyllëm fazën e eliminatorëve të Kupës së Republikës në vend dytë, në vend para doli Tirana, si u rrapëm direkt në ishi 3-1, dhe shortin në vë përballë ekipit aktualisht që është kampion fuqi, Studentit. Siç dihet në mërkatën e janarit, ekipi Studentit është përforcuar me lojtarë tuaj, pra janë afruar dy bulgarë dhe është akoma dhe më i konsoliduar si ekip. Megjithatë, ne do bëjmë maksimumin tonë si ekip për të dhënë lojën sa më të mirë ekipit tonë. Nëse ne mund të japim maksimumin tonë, pra zhurita të japi atë që duhet në lojë, çdo gjë bën vaki. Sporti ka treguar se nuk ka të fortë. Është ai që luan më mirë ai dhe shpallat fitues. Dy ekipet që do të prekin finalen do të diskutojnë mes tyre një ditë më pas trofeun e Kupës së Shqipërisë. Ndërkohë, me përfundimin e Kupës, vetëm një javë më pas starton edhe faza e tretë e kampionatit kombëtar të volejbollit, ku Teuta në këtë kompeticion i ka synimet e qarta për të qenë mes tre skuadrave më të mira të kampionatit. Dy fazat e para Teuta i mbylli në vend të tretë pas Studentit dhe Tiranës. Ndërkohë që në bazë të kalendarit në javën e parë të fazës së tretë, Teuta do të ketë përballë Vllaznin, ndeshje kjo e planifikuar të luhet në Shkodër më 14 shkurt.